në Kinë, nga një kompani belge që rrisnin pluma fluturues, udhëtar, që bëjnë deri në 1000 km në ditë. Po, e vërtet. Një kompani kineze kishte blerë një nga këto plumë që ishte 5.4 milion dollar, që bëte 1000 km në ditë, sepse vetëm Belgjik që ka një kompani që rriska pluma udhëtues, dhe pas ka fillu një trend tani që blejnë këto plumat udhëtues edhe për shkak të luftrave dhe edhe këtyre krizave që po ndodhin. Do të thënë që ta çojnë mesazhin, ta çojnë me plumë. Eksakt. Wow. Për sa e sigurt është ky? Po, kjo lloj mënyre. Po, flasim për plumba profesionistë. Një nga këto plumë, tani 5 milionë. Po, çfarë ka të veçantë? Ty na e shpjegon se unë mora vesh vlerën, po. Ta çon mesazhin në vend. Bën në locationi dhe di ku të shkojnë në një location tjetër. Dhe nëse kapet nuk flet. Nëse kapet nuk ka. Po, e ka mesazhin, e ka mesazhin ku e ka. Mesazhin mund të jetë i kriptuar, mund të jetë i kriptuar. Si është me fletë që bështillen te këmba e tij me një fjongo? Mund të jetë edhe, po, po. Mund të jetë edhe i kriptuar. Mund të me në kriptografi e shkruar. Dhe nuk karikohet për më tepër. Dhe nuk karikohet dhe bën mbi 1 km në ditë fluturim. Kështu që me 1000 km në Via Ajrore. Po pse tironcët keq e kanë pas që e kanë rrit gjithë nga diçka e kanë ditë një gjë. Ne presim edhe këto me zjarre dhe me tym tani si realistik, se tu diqen shumë veturina natën, por mos jeni mesazhe. Wow. Mënyra të të miksuar. Interesante kjo e plumbit. Ja, edhe është e vërtetë. Po, shumë interesante. Aja, me merë fitimin, 5.3 milion euro një plumb. Po, sepse vetëm një qiftim në dy këtyre dy plumave mund të riprodhoj pluma tjerë si punë e këtyre. Po, aq dhaft. Po, aq dhaft.